Ndodhën me këtë zotrin prekun prej kodrë. Nëse kë hijek prej listave të kërkime në Shqipëri, ka mund... Nuk është shpalosur asnjë informacion as zyrtar, është cilësuar si sekret shtetëror. Si sekret shtetëror është që ata janë të jetu ose... Janë të jetu dhe nuk i publikojnë në zonat. Është procedura e rregullt. Po tani vishmë ka dalë emri, tani si është sekret shtetëror, a duhet trajtuar edhe më tutje si sekret shtetëror? Jo, mo ku del në publik s'ka më sekret shtetëror, ajo vëmtaria e tij, vëmtaria e tij është më shumë se sa sekret shtetëror është momentalisht. Ëh, sekret publik. Sekret shtetëror mos jetë sekret, ato janë publike kur mohon seanca gjyqësore. Po, po pran seanca ato mohon nuk ka sekret. Mirë, përse të takon emrave, se me shumë rëndësi është këtë rastin e, sepse është përfolur edhe e çështja e Lulzim Bashës, edhe